sepse shikohej si një pronë e disave dhe jo si një hapësirë ku gjithë mund të hynë apo mund të ndërveprojnë me të edhe pa qenë pjesë e saj. Kjo është ajo që kam dashur të them prej kohësh, kur shumë kush u hodh përpjet nga shpreha për tejtë majtës dhe djathtës, po në fakt, Shqipëria nuk ka kohë për të humbur dhe ka humbur jashtëzakonisht shumë kohë me dasira që nuk i kanë shërbyer në të vërtetë as ushqimit të shëndetshëm të politikës së ndarë në natyrshëm në kaje dhe në palë ndryshme, për i kanë shërbyer vetëm atyre që kanë dashur të kenë sa më shumë njerëz të verbër nga mbrapa për pushtetin e tyre. Duke e thënë, ne jemi djathtë, ata janë komunistë, ose në të kundër, ne jemi të majtë, ata janë ekstremistë, tjerë, tjerë. Dhe Shkodra është viktima më kuptim plot e shterpsisë dhe e djallëzisë kësaj dasie, sepse për shumë e shumë vite që ndroi e ndarë nga pjesa tjetër e Shqipërisë, që ndroi e ndarë nga rruga e zhvillimit të tjerëve.